27 janë rastet e konfirmuara me gripin e derave në Europë, nga të cilat 13 në Spanjë, 8 në Britaninë e Madhe, 3 në Gjermani dhe 3 në Zvicër, Austri dhe Hollandë. Të dhënat janë zyrtare të deklaruara nga Bashkimi Evropian, i cili vetëm një ditë më parë ra dakord të rris bashkëpunimin me firmat prodhuese të ilaçeve në mënyrë që të parandalohet sëmundja vdekjeprurëse. Ministrat e shëndetësisë thanë se do financojnë prodhimin e një vaksine me efekt menjëhershëm, ndërkaq që Organizata Botërore e Shëndetësisë zyrtarisht konfirmoi se në nivel global janë 257 raste të verifikuara me sëmundjen që tani e tutje do të njihet si gripi A. Numri i viktimave vazhdon të mbetet 12. Ministri Meksikan i Shëndetësisë, Jose Angel Cordova, tha se në këtë vend, numri të prekurve arrin në 312. 312 casos confirmados. Kemi 312 raste të konfirmuara, nga të cilat 300 janë ende në jetë. Ne jemi duke monitoruar nga afër gjendjen e pacientëve. Megjithatë, më duhet ju them se jemi të sigurt se numri i viktimave do të vazhdojë të shënojë rritje. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës numërohen 109 raste të infektimit me virusin vdekjeprurës. Kjo është hera e dytë që Organizata Botërore e Shëndetësisë vendos në nivelin 5 alarmin nga gripi i derave. Virusi H1N1 është i njëjti që në vitet 1918-1920 shkaktoi gripin spanjoll, nga i cili gjetën vdekjen 40 milion njerëz.